thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a doni t'ju tregoj për banorët e xhenemit? Çfarë sifatesh kanë banorët e xhenemit? Thot kullu utullin gjawadhin mustakbir. Çdo njeri i vrasht, kopratës, mendje madh, çdo njeri i cili ka zemrën siguri, nuk më shiran, nuk fal, nuk është i but, kjo është njëre për i tyre. Gjawadh, thojnë djetarët, është ai cili ka që veç me marë, edhe kur si shkan mendja me dhonë, është kopratës, mustekbir, mendje madh, e refuzan të vërtetën, i të nënçmon njerëzit. Këta janë banorët e gjehenamit. E në qofë se zdën me konë për i tyne, atë vëllaj ndëruar, bënu i mëshirë shumë, bënu zemër but, ashtu si shka kërkuar Allahu, dhe ashtu si shka qenë për nga mbejre, sallallahu aleyhi vësallem. Nga se thot për nga mbejre, sallallahu aleyhi vësallem, një dhe hadith, jedë khullu e lëgjenna kuamun, e fidetu hum, mithlu e fidetit tajrë. Ditën e gjykimit kanë me hinë disa grupet njerëzve në gjenet, zemrët e tyre janë si zemrët e shpendve. E kure kanë komentuar djetarët se pse Allahu Azza wa Jalla i ka krasu zemrët e tyre me zemrët e shpendve, kanë thonë për tri arsye. Ka thonë ose zemrët e tyre janë dëbuta, ashtu si që janë shpend dëbuta në trup, në fizik dhe në zemrët e tyre, ose pse janë të frikshme prej krijesave që më letit friksohen, janë dhe më thonë shpendet dhe zemët e besimtarët janë tila të frikshme, ose për shkak se shpendet, për nga mbere sa sellem kër ka dosh mi krasu, si është në bështetën Allahon, ka thonë si në bështetën, thët shpendet në Allahon, azo gjel, dalin më nxest të rritur, a këthejen në mbrëmbjet të ngopura. E ndosht të thonë për këtu tri arsyje, ka dosht me të regu për nga mbere sa sellem se banor gjenetit, janë zemër but, zemët e tyre janë të mbusha me frinë nga Allahu azo gjel, dhe i bështetën vetëm Allahot azo gjel. Mirë po, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po na tregon në këtë hadith se ku duna me dhonë për parësi me këtë butësin tonë, me këtë mëshirën tonë, thët li kulli dhi kurba o muslim. Fillimisht me tafërmin tëndë, masandej me muslimanët, se thot Allahu Azza wa Jall, wa atil dhil kurba haqqahu, jep jau hakun tafërmëve tu. Thot Allahu Azza wa Jall, wa abudullaha, wa la tushriku bihi shay'a, wa bil walidayni ihsana, wa bi dhil kurba. Adhuran Allahu Azza wa Jall, mos i bëni shakatina, sillni mirë me prindë juaj, dhe më njëherë mas prindërve, sillni mirë me farefisin tuaj. Thot për nga mbere sallallahu aleyhi wasallem, sa i cili mon lidhet me farefisin, Allahu Azza wa Jalla mon lidhet me ta. A i cili shkput lidhet me farefisin e vet, Allahu Azza wa Jalla shkput lidhet me ta. Thot për nga mbere sallallahu aleyhi wasallem, la yadkhulul jannata al-qati', nuk me hin gjenet a i cili i shkput lidhet farefisnore. E kur po flasim për lidhet farafisnore, nuk po thojmë që mi majtë dhe mi audhon hakun atyne, qofë se i përshëndet në rrugë, qofë se i më buzëshesh, qofë se i përgjigjesh ftesës tina ndon janë, qofë se thirë një ndarsëm. Nuk është kje vetë mi majtë lidhet farafisnore. Me farafisin, kje obligime dhe matë mdoja. Jo vetëm kaqë, nga se këto obligime janë për këtë muslimanët. Nuk i ke majtë lidhet farafisnore, vlajnë dëruar, qofë se prind tu, punojnë, vuajnë, e ti ki mundësit më ndihmu atyne. Nuk i ja ke dhonë hakun farefisit tëndë, që ose vlau jetë është i zhytën borqe, e ti ki mundësit më ndihmu, e nuk i ndihmon atyna, apo dikuj tjetër. Nuk është koptimi drejt i islamit, që ose Allah Azza wa Jalla ka dhonë në pasuri, edhe gjithë njerëzit tjerë të shohin hajrin, e ata më spakti, po hiqë nuk të shohin hajrin dhe nuk përfitojnë për te, janë të afër me tu. Se vallaj, billahi, tallahi, si thotë një hoxh, profesori ime, si kur njerëzit që kanë pasuri, të shenë njës
mi ndihmu spari atyune që i kanë më të afërt, duke i zbatuar të udhëzime. Shumë probleme shoqërore, edhe ngatresa, edhe hased, edhe ona, dhe më thonë sociale, ishte reguluare. Mirë po ndrimi i gjërave, po ndodhë që me shkaktuar edhe probleme. E duke e ditur, vëllezër të nderuar, se të afërmit, të ashtë dalohen varsisht për afërsis që e kanë, si që ka në hadithin e pejgamberit sa sellem, kër është ka pyetur se kush është më meritori për shoqërim të mirë temin, nga, për shoqërimin tim të mirë, ka thonë nona jote, nona jote, nona jote, të rjerë, masë ndaj ka thonë baba, e masë ndaj ka thonë ata që jenë më të afërt, ata që më të më të afërt. Mirë po, hajri këtyne personave që jenë të butë, që e kanë zemrën e butë, nuk nalet vetëm të farefisi. Këta e të i kalonjë dhe farefisin dhe krejtë muslimant ja u shojnë hajrën dhe përfitohen për e tyre. Thjesht, ka dëshirë në gjdo projekt hajrit që ka nevoj kymet, qofta ta jetima, qofta ta dvarfër, qofta ta të smut, qofta ta studenta, gjdo kategori, gjdo shtresh shoqërore që ka nevoj për ta, spako edhe që së në të ka mundësi gjitha problemet, mi zgjedhë thjesht me pas një argat edhe me pas një pjesëmarje dhe një aksion të tina në këtë punë. Dhe thjesht nuk është i butë dhe musliman i mëshirëshëm qofse njerëzit shohen që ka ndodhen me muslimant, luftrat, vrasja, gjakderdhja, thjesht sa refugjati, sa dvarfri, edhe ajtë këti personi nuk i levi zemra, s'pa ko, qofse s'ka mundësi dhe materialisht një doa edhe me shqetsu edhe mu mërzit për ta. Mirë për dhe këto duhet me pas në vrejtë dhe zërë të ndëruar. Se ndihma që është si rezultat i mëshirës dhe zemër butësis, nuk duhet me ndohet se aja përkofizohet vetëm ndihmë materiale. Këse realisht nuk ka ndihmë matë madhe, nuk ka mëshirë matë madhe, nuk ka zemër mëtësi matë madhe, se në te e she, ta fërmin tëndë, që po dënë me deviju, apo është i devijuar dhe është njësër për rrugë gabuar, e te e marrë shpërdore, e te e këthesh, e të bësh se bep me uzu Allah Azogjel. Vetë për nga mberi, sallallahu aleyhi ve sellem, ka thonë se shembulim dhe shembulin njerëzve tjerë, është si shembulin njeriu e cile ka dhez një zjarë, dhe po vinë insektet, po dojnë me ronë atë zjarë, e onë thët i kapi për shoke, për trupi mi tërhjek, mos mu futë zjarë, edhe pse disa prej tyre e te i kalojnë dhe futë në zjarë. Mirë për mëshira, zëmërbutësia për nga mberës e sellem, e që ne duhet me konë si aj, është që mi kapë njerëst, mi afru njerëst, mi ullëzu njerëst, qoftë ata prind tonë, qoftë fëmi tonë, edhe në realisht, mos mendon njeri o që është i mëshirëshëm me fëmijët e ti, në mjërë direkte, qoftë se ju blen rroba më të mira, ju shën në ushimin më të mirë, ju siguran një jetë komode, ndoshta luksoze, i shëtit në përvendet e ndryshme, nuk e ke plotësu mëshirën, qoftë nuk je përpjek që mja dhonë udhëzimin, me njoftë Allahun, me njoftë fenë e pejgamberit sallallahu alejhi ve sellem dhe vetë pejgamberin sallallahu alejhi ve sellem.